U promovua në qytetin e Pukës libri monografik kushtuar Haxhi Rust Kabashit. Në këtë aktivitet ndëruan me pjesëmarrjen e tyre nënkryetari bashkisë Pukë Mustaf Kopani, nipat e Haxhi Rust Kabashit nga Prizreni Xhemil Kabashi, Lulzim Kabashi dhe Enver Kabashi, mëftiu i Pukës Gëzim Kopani, autori i librit Shefqet Hoxha, studiuesi Xhemal Meçi Mjeshtri Madh, profesori nga Kosova Rahman Rexhaj, redaktori i librit Izet Duraku, studiuesi dhe njëherësi sekretari përgjithshëm i historianëve ushtarak të Shqipërisë Zaho Golemi e të tjerë. Ky aktivitet u zhvillua nën kujdesin e studiuesit Xhemal Meçi Mjeshtri Madh në bashkëpunim me Bashkinë e Pukës si dhe të Kolonel Bilbil Dervishit. Aktiviteti u hap nën moderimin e Kolonel Bilbil Dervishit, i cili pasi bëri hyrjen e promovimit të librit monografik, prezantoi folësit e kumtesave, ku i pari ishte redaktori i librit profesor Izet Duraku. Më pas, fjallën e mori profesori nga Prizreni Rahman Rexhaj. Jemi mbledhur sot për të bërë promovimin e librit me autor profesor doktor Shefqet Hoxha. Libri titullohet Rustem Kabashi, Haxhi Rust Kabashi. Është një libër monografik dhe historik që profesor Shefqeti e ka marrë së detyrë kur kemi qenë me 100 vjetorin e varjes ose të ekzekutimit të Rust Kabashit në Prizren, me dëshirën e vetë dhe me nxitjen e profesorit Xhemal Meçit dhe të tjerë e Kabashës dhe të familjes së Rust Kabashit. Atë ditë kemi bërë një mbledhje në Palatën e Kulturës e Prizrenit, dhe Shefqeti ka marrë edhe një kumtesë atje për historikun, dhe i nxitur edhe nga ajo, e keni edhe në libër të shkruar, ka bërë një libër për mbledhës, për këtë figurë shumë të diskutueshme me shumë kënd vështrime atje në Kosovë, po edhe në Shqipëri me Sanjotin, dhe në kuadrën e 110 vjetorit të shpallës pavarësisë të Shqipërisë, do të thonë jemi në muajin nëntor, dhe me 20 nëntor është 110 vjetori i shpallës pavarësisë. Në këtë kuadër, bashkë me familjen e Rust Kabashit dhe me Kabashasit e Pukës, ku përfshihet edhe nënkryetari i bashkisë zoti Mustaf Kopani, kryeminist i Pukës zoti Xhim Kopani, edhe unë me që jam nga kryzirë dhe ne të kryzirët jemi ka bashkës edhe ndjen mirë që unë jam pjesë e kësaj i promovimi, i aktiviteti, por kur themi ka bashkës, jash edhe gjithë Puka dhe nuk karënësi këtë punë, gjithë populli Pukës, duke qenë një rrugë kalimi madhë ka bashkës, lumjanët, hasqanët dhe gjithë kusovarët kanë kaluar, kanë ra në tretë në Shkodrë, janë të zyrë dhe Puka i ka rritë dhe i ka përcjellë më smirin. Jemi këtu në takimin e sotëm, në përurimin e librit Rustem Kabashi, Haxhi Rust Kabashi 1835-1910, libri i autorit Shefqet Hoxha, që është libri i 70 i këtij autori. Jemi nderuar që ndodhem këtu në Pukë me sin tuaj dhe më jep rasti të uroj zot Shefqet jetë gjatë e të lumtur, shëndet e mbarësi që të vijoj si deri në tani të përfundoj projektin e tij edhe për libra të tjerë. Libri Rustem Kabashi është një libër që ban ndezur kujtesën tonë historike dhe kombëtare. Ai është shkruar gjithnjë në ullin e shkrimit më pashme të autorit, si pas traditës sonë, për nderimin e të parë. E kemi kurt nderimin e të parë. Mirënjohja është një virtyt që ka nevoj të përtrihet vazhdimisht. Për të shprehur këtë në gjuhën shqipe kemi fjalën monumentale faleminderit. Ne përulemi para shembullit të madh jetësor, herojve tanë si Rustem Kabashi që na nxisin gjithmonë ta jetojmë jetën me dinjitet dhe faqe të bardhë. E kemi për detyrë të kujtojmë sidomos etrit tan që vun gur të mëdhej në kështjellën tonë të lirisë e pavarësisë kombëtare. Përshëndes organizatorët e këtij promovimi të librit të studiuesit të mirë Jaush Shefqet Hoxhës. Gjithashtu përshëndes edhe bashkësinë e Pukës që ka marrë nismën për të shpallur Rust Kabashin qytetar deri. Po ashtu një deklaratë Rust Kabashin ka dorëzuar dhe mbyftiu i në bashkisë islamet të Pukës i përëndojnë në vatër. Unë do të japë shkurt disa dola për Rust Kabashin që shumë pak janë leona për opinion, si në Kosovë, po ashtu në Shqipëri. Për mes në zgjatë ma shumë, kështu që të përmëni ashtu.
Pra, në emër të banorëve të fshatit, ka bashkë të prezidentit, respektivisht Korishës, falenderojmë bashkinë PUK dhe inisiatorin e kësaj nisë madhore për ta shpallur Haxhi Rustka Bashi dhe ta nderi i bashkisë së PUK-ës. Me këtë vendim, Haxhi Rustka Bashi i bëhet një nderi veçantë e meritor, i cili që nga mosha 25 vjeçare, prej vitit 1878, kohës së lidhjes së pra të prezidentit dhe deri në vitin 1910, me tërë qenjën e tij patriotike, liri dashse, u angazhua e luftoi për liria në vetësi dhe katër vilajeteve shqiptare i njësi të përbashkët administrative shtetërore. Veprimtaria liri dashse, patriotika që rëstem ka bashi, ishte bërë halë në sy në një orën anë e sistemit otoman për andorinës turke e në anën tjetër e pushtetit të Sërbisë. Në vitin 1902, konsulit sërb që veprojnë në atë botë në Prizren, Prishtinë, Shkodër e Shkup, disa trima bura, tribun të njërisë ka bashkët e Prizren, i kanë shpadur armisht të përbetuar të shtetit sërb. Në mesin e tyre kanë Haxhi Rustem ka bashi, Uki Meri, Shabar Mustafa, Brahim Haxhia, Jusuf Uka, Vehbjet e di ka bashi dhe disa burat e tjerë të rrethit të Prizren të Suharinkës. Ashtu, si kurse shumë botimet të tjera, dhe në këtë botim dha ndihmen e tij shkencore dhe studiusi Xhemal Meqi, i cili për Haxhi Rustka Bashin tha. Haxhi Rustka Bashi fillesën edhe vendimin e ka pasur në fund në Kabash, edhe ai me veprën e tij e me jetën e tij i ka lidhë të dy Kabashit, Kabashi Pukës nga vllaznia e Lusheve, nga cila janë edhe Laçaj, edhe erdhi kohë që emigracioni kuptohet banë punën e vetë në Kabash, u vërfru Kabashi në fakt, sepse rruga Via Publika që i lidhë të Kosovën edhe Danubin Jugor me Durrësin, ajo rrallë edhe u vërfru vendi dhe kështu që fillon në lëvizjet. Me interes u dëgjua dhe kumtesa e studiusit Zahë Golemi, i cili në kumtesin e ti e quan Haxhi Rustka Bashin Robin Hoodin Shqiptar. Kam qënë 10 herë këtu në PUK, në aktivitetet të tjera kryesisht të spektrit të ushtarak, por është herë e parë që jam në i promovim libri, për një njeri me vlerat rralla atë detale, të birit të shquar të fshatit Kabash, këtej dhe përtej kufirit administrativ shqiptar. Me veprën dhe jetën e ti, Rust Kabashi, është dëshmor i pashpallur dhe hero dinitoz i kombit shqiptar. Rustem Kabashi, Haxhi Rust Kabashi, në dokumenta, në folklor, në historiografi, nuk është vetëm një libër, por një memorial kujtese. Pena e profesor Shevqet Hoxha ka sjell një punim historik për një vlerë të spikatur kadetarisë dhe trimërisë shqiptare. Në emër të bashkisë PUK, aktivitetin e përshëndetin në nënkryetari bashkisë Mustaf Kopani. Të nderuar pjesëmarrës, unë i përshëndes edhe në emër të bashkisë PUK, edhe në emër të personale, një përshëndetje të veçantë kam për Kabashës e të një, familjen e Rust Kabashit, si edhe për grupë autorëve, profesorin Shevqet Hoxha. Në kuadër të respektit dhe ndihmes ndaj fesë islame në trevat shqiptare dhe në veçantit në rrethin e PUK-ës, Këshilli i Miftënisë PUK e vlerësoi me certifikat me njohje pas vdekjes Haxhi Rust Kabashin, të cilin e dorëzoi Miftiu i PUK-ës Gëzim Kopani. Në kuadër të promovimit të veprimtarisë atdhetare, si dhe ndihmës së dhënë ndaj fesë islame në trevat shqiptare përfshihet dhe krahinën e PUK-ës, Këshilli i Miftënisë PUK vlerëson pas vdekjes me certifikat minjoje Haxhi Rustem Recep Kabashin prezent me origjinë nga Kabashi i PUK-ës për kontributin dhe ndihmën e dhënë në promovimin e fesë islame në trevat shqiptare dhe në veçantinë në zonën e PUK-ës. Në emër të familjes së Haxhi Rust Kabashit, përshëndeti Lulzim Kabashi. Të nderuar pjesëmarrës, i nderuar profesor Xhemal Meqi, i nderuar profesor Shevqet Hoxha, i nderuar Gjyr, zoti Kokoni, profesor Raman Regje, i nderuar zoti Izet dhe gjithë ju të prajzotis e ferë, gjithë ju të prajshëm.
Për neve si familjarë është kënaqësi, nder i veçantë, një respekt jashtëzakonisht i madh që figura e tribunit popullor Ruska Boshi vlerësohet nga qyteti i Pukës, nga Këshilli i Pukës, nga kryetari i Bashkisë Pukë, dhe për neve është një respekt jashtëzakonshëm. Ne si pjesë e fisit ka Boshi. Normalisht e ndihemi trenor, normalisht e ndihemi jashtëzakonisht mirë sa herë që vim Pukë në këto treva, e ndihemi në ndërdijen tonë, në shpirtin tonë, në trupin tonë që i përkasëm këtij vendi, jemi pjesë e këtij vendi dhe vazhdojmë ta duam këtë vend, ta respektojmë këtë vend ashtu siç ju na respektoni dhe na vlerësoni. Unë e di që si pinjot, si pasardhës të Ruska Boshit, i mundu në njërën më të mirë të mundshme që me qenë faqebort, me qenë ballhapur para brezave, para historisë, që zjarrin të cilën e mbolli Dezi, Ruska Boshi dhe shokët e tij, ta mbajmë gjallë, ta mbajmë ndjesur për dekada dhe për shekujt e tonë. Unë mendoj se kemi i mundu t'i arrijmë, besoj që jemi krenorë për ato që kemi arrijmë, besoj që falë punës kontorëve të historisë të cilët vazhdimisht i dokumentojnë të arriturat dhe ato të cilat ka ndodhë gjatë gjithë historisë, jo veç ka boshin e venit, po kudo që janë ka boshësit, unë me besoj që historia ka boshit veç sa ka filluar të zbulohet dhe të shkryohet. Pas kumtesave dhe përshëndetive, fjala ju dha autori të librit, profesor doktor Shefqet Hoxha. Ju falenderoj për pjesëmarrjen në prodhimin e librit tim kushtuar patriotit të madh kosovar Ruska Boshi. Me prezencën tuaj, ju nuk më keni nërruar vetëm mua, po me gjitha keni ardhur për të nërruar figurën e nërruar si thash Erik Kabashi, Ruska Boshi. Në fund, aktiviteti u mbyll me një poezi kushtuar Haxhi Ruska Boshit, të interpretuar nga regjizori Fran Vukaj. Qytetia kamën ka nis, prej Shqipije në Korish. E, Korisha për zemit, nërë, lavdia e këti vendit. Në përkulla ullë për rashit, kamë e këdojt Ruska Boshit, e gjithë ka bashit këtë janë, në Kosovë e Shqipinan, në përshekuj për të di, këmë zjerë trima për diri. Pajmi e zani sot apet, a i sërboqshi, hypit thet, e prosi zana po pëshet, ju ka vësh, a i bilh e bura, qitin thiva, e kaza bura. Ket me ket, e gurë me gurë, gjithë po dole me flamurë, që më në fusha, ushtë në shpati, e balë ju prim, që e rusë ka vashi. Rusë a ishë flamurë i luftës, dhe rusë a ishë baruti i pushtës, shpirti ti ishte liria, andra dit ishte pavarësia. 100 vjetë dhe herë dhe dita dhe pronë sa një berisha yllë bërahën e liris, jep urdhën e trimëris. Si hero, hynë histori, pa hynë këmë, hynë melodi, si ku tjetë maj mamë dërësimi, kur ndërëhësh në burimi. Që e plotë e dalë në vepra, kanë punu bashkë 2 mjeshtra, në studime u shkeqen puna, një nga Kuka e një nga Luma. Që në ty, janë profesora, Gjeman Meqi dhe Shefqet Hoxha. Paj, në shparti, e në temë flautës, Ruska Boshi, meri i Pukës.